duhet një informatë shumë të fortë me bo. Hajde. Këto 2 lokale, të kisha lutë kamerën në merre komplet edhe pamjen edhe ka parku. Pikërisht para 5-6 viteve, këto 2 lokale mi ka kërku djali i Imri Ahmetit. Bashkë me zëdhënësin e komunës, tash është në kryetari i komunës. Në Qiroa? Për me hap një lounge bar. Edhe interesant, e ka shtinu Sjelc, ka dalë shërë pak djali, e ka pa që lounge i mirë, ka lipjan s'ka pas, dhe hajde me hap. Edhe më tha, që abri do këthash lounge, është kafeq me hangër, me ushqim. Edhe unë e kum kërku një kompenzimin e tokës dhe prenda atje dhe rritin e koeficientit të ndërtimit, gjë që nuk u bo, dhe ai ka pas me shti këtus disa 100.000 euro. Edhe tash si ka mundësi, ky objekt me investu 100.000 euro, edhe tash qenë ka atraktiv për park. Si është e mundur? A ka logjik? Ata pjotësojnë juve që najna të shpensu për park me dhe me ka? Po, në gjam, nuk e di kë bashkë manori jem. Mas pari ka thonë që pengon distancën e mes rrugës. Dul distanca në rregull është. U bo tani ai tuneli i famshëm aty që ne thonë grop septike që ka bo. O ardh eksperti ka thonë kjo 120 vjet ka jetë gjatësi ky objekt. S'është ndërtuar me armaturë gjona të forta, jo me çerpesh të nersh. Mon është ka material të qëndrueshëm. Ona e qëndrueshmërisë, vizibilitet. O shkry në kalimi qasja në park dhe në rrugë, edhe pastaj ka thonë, jo, tash parku po dojmë zgjeru. Si parku si kështu? Si përgjith park, po të lutem. Edhe kjo është qendra e qytetit. Tash që shko, unë po mendoj. E ku parku më ulet të njerëzit? Tash si është e mundur ky lokal kaq atraktiv, shem babë jo, bës ki nevojë me pagu qiron kur babit ai këto dhe të zgjenon. Sigur kjo për shkak na jena banor gjithë jemi tokë, një fjalë që jena për ndërtim të lartë. Na nuk jena për pengesë, më thonë edhe në takim. Se ai bën fotografin dhe që ka qenë, që është. Fiton votat dhe të komë rregullu qendrën. Fitojmë ne pronar dhe fiton punë kryesi. Edhe është shumë e qartë. Ata juve, as nuk fyllojnë. Unë besoj një mendje shnosh që jep këtë vend, se kjo është qendra e qytetit. Që jep për park. Besoj që edhe te e kështë dhona. Jo, si kështë ajo. E qashtë. Jo. Si për parimi, më thonë, 5 vjetë shqiron aty të korneri, edhe a di qka, 5 vjetë e ki, kur që shqiron, mas 5 vjetë e fillon me ma pagu qiron. E ta që ka thonë, jo, babi, këta e jek, fillimisht nga ka thonë i qmim qesharaks, nga ka pyet heq, ka thyre të ligjit për shpërnësim, ma tepër i pyet edhe avokat, procedurën, që kanë jek. Që kjo tokë më tha që kushton, kjo më tha që kushton 100.000 euro. Po, është qendër, edhe këtu ne ende jemi në pritje të gjykatës apelit dhe çfarë jemi në gjykatë? Jemi për shkak të rënimit, sa do të rënu. Po, jo po thoni mos me rënu. Edhe gjykata hala s'ka marrë vendi. Jo, gjykata apelit jo. Ai ndërkohë ka qit ato. Ky ka 2 landë. Unë është landa jam, është edhe një bashk banorit, domethënë 3 landë janë pritje në gjykatën e apelit. Ai tha që dje nesër e ka një takim një seancë për padinë e dytë. Edhe ja këtu mundi me marr pamjet edhe kjo zoja këtu që banon. Kjo banor këtu domethënë është e ndihshme se këto ka dhe banor që banon. Domethënë është edhe ka biznese, po ka dhe banor që banojnë. Edhe këtu fare që kanë vetë, të në shku mënyrë... Po, paka shumë për shumë. Pa u shamë. Edhe po që ditna që shka marrë masa për shamuin me nalë sot, pa vendim gjykate. Po, a është e vërtet që si kanë firmë? Kem pas kërcënime edhe para 2 viteve. Njëjtë zë, po, shtator të 2024-ës, njëta gjo ka qenë. Po. Edhe tash po balavacomi. Para 3 ore pata një njëri për me marrë me qira. Për me ndërrishtoj këtu pedikyr, manikyr që kanë. Në është atraktiv, nuk gudzon se se e fletën posedusaj, se ka marrë pat vete që ka qitë një farë akaunti që na... Kur ja ka njësë ata me bo shpërndësimin, mas pari është një farë procedure që tiret një gjem publik, me shqyra apo bo, a ka nevoj, a s'ka nevoj, e dytë tani tirin pronartë, diskutohet me juve. Ata veç që ja kam lejmë që e kena shpërndësua? Me letër, e në kam vua, aty kemi pa paraktit prim kemi qenë. Edhe që kemi shtu parë në BÇK? Pastaj jemi shty, pastaj po, në BÇK. Ministri Financë, ato kemi kundërshtuna, gjithë. Për pos një banore që ka asamblesë aty, a i zgudzon as me qudorën, për mi me aty. Për ndryshe, 7 njësi tjera jemi kundër, do më 90% jemi kundër. Mirë po, na nuk jemi kundër për më ndërtu e re. Po nuk jemi për park, edhe Lipjani ka park që besom, se dhja ke dalë. është ka Sidnica, është shkolla fillore, është të Kurudha, është atje të rrethi park ajo arë për Lipjan, është shtëpia e kulturës. Unë nuk përdu me shumë me shku në konspiracion. Edhe besom, Lipjani e ka glabru, falë që më ndërprej, e ka glabru edhe Prishtina Malli. Qëtash ka rrit pak diaspora, që kur shkon diaspora, vi qenë nda cakin qadër.
A dhe që më bështiti Unë jam 4 gjenerat që të në qender, në Lipjan, e ka da gjenerat më veç, do me thonë këtu nuk ka njerëz, e do këtu, mu ka hapësim mjaftueshëm. Nisan më bështipje. Atje kam ndërtim të ri, tu kam ndërtim të ri. Po. Këtu vetëm jam marru ty në një park. Po park, po. Edhe kjo ndërtim. Gjysa ndërtim, gjysa park. Lipjani ka venet mjaftueshme, sa e përket gjëndrimit edhe parkingjeve. Kështu që na kërkojmë më leju ne me ndërtu, se kështu nuk po kem që 3 vjetë shkaku edhe i rrugës, edhe i projektit na ka dëmtu tepër. Qirat kanë ra, bizneset kanë ra komplet, kur farë kompenzimi. Ka dalë ka thonë, ja ku mjek këtë hapësirën jashtë. Çfarë hapësirë jashtë, a kom tavolina me shit parastamolla për fena? A kupton? No sens. Po tash, ajo kaloj. Po tash po dojna. A bëdhe me fol ajo? Okej. Edhe ato merren e. Hajde. Faleminderit shumë.